Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Olta Gixhari së fundmi është mjaft aktive në Instagram. Në një bashkëbisedim virtual me fansat e saj, një prej ndjekësve të saj e ka pyetur nëse ajo ka pishmane në jetë. Aktoria Olta Gixhari shprehet se ajo kurrë nuk bëhet pishman dhe se të pendohesh për diçka që ke bërë është virtyt i njerëzve të dobët. A ke ndonjë pishman në jetë? Ishte pyetja e fansit. Unë nuk bëhem pishman për asgjë. Pishmani është për njerëzit e dobët. Nga ana tjetër, Olta Gixhari është mjaft diskrete kur bëhet fjalë për marrëdhënien me bashkëshortin e saj. Ajo është munduar në maksimum që ta mbajë të sa më larg vëmendjes së publikut, duke mos postuar në rrjetet sociale. Për mbrëmjen e kaluar, Olta ka vendosur të ndajë me ndjekësit e saj në Instagram disa momente intime, duke publikuar një video ku shikohet bashkë me partnerin në makinë. Në videon e publikuar, aktoria shihet teksa ka shtrënguar dorën e bashkëshortit të saj, ndërkohë që në sfond dëgohet muzikë romantike. Këtë postim, protagonisti e filmit në kuadrat të dashurisë e ka shoqëruar me ikonën e një zemre. Para këtij postimi, Olta Gixhari ka treguar se ka qenë pranishme në koncertin e Elsa Liles, që me sa duket ka qenë shoqëruar nga bashkëshorti i saj.